Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Humbje e dy fish të familje. Pas 16 vjeçares humbeten me Covid edhe nëna e saj në Greqi. Ajo u përball me koronavirusin për 42 ditë me radh, por pa ja dalë dot. Georgia, nëna e 16 vjeçares Margarita, e cila gjithashtu humbi jetën nga koronavirusi në Greqi. Djali dhe babai i familjes tani e tutje do të jetojnë me kujtimin e dy të dashurve të tyre të zemrës. Mediat greke raportuan ngjarjen ku gruaja u shtrua në njësinë e kujdesit intensiv të Spitalit Evangelismos dhe qëndroi për 42 ditë. Ajo ndroi jetë në orët e para të së premtes, ndërsa vajza e saj kishte ndërruar jetë pas komplikimeve të virusit. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.